Que este muy autocente se permite sin vetura se me fue que son iris con aime que y copa de chiste valet er muy zacha aquí sei zacha aquí a dois a nos patriza mir vetura nos patre mir valone e valon de enta ni kus mi capris sei e i can spime brun Jësë të smujto në orë dhe shë mase është ketë dhe kendë dhe nestra. E kështë i ka prishtë dhe ty? Arzimtarja matematikës me vizurët që shtë mi ka prishtë bre 700 herë e 400 dreqë e hongë. Pse është? Po verës që kështë ju me nejtë, edhe ajë gorila që a një plakë i vandit këtë të patli gjona. Edhe thashë, Qka jenë ta gërim, ta jenë patli gjona. Ta një hova këtë, ta patli gjëra, ta jenë ta me gramatik, a e nga ka të nërë, ta e tëjna patli gjona. Ta një pa qka jenë e në shtatorën shkën, pa janë kjo, pre 700 herë, 400 dreqë e ho. Edhe i shkoni të tyrë, 5 domate, së pojnë 5 domate, i thashtë, Nuk i thëjnë të mote, për patli gjera. Se të përshkrinë të mote. Tha jo të mote, ju thëjnë. Tha patli gjera, tha i thëjnë, tha dikta, tha qenë, tha zhagën uraj. O në të se që që thëjnë patli gjona, e për një qaj i pjen uraj. E dhe o kopa me to, tha që ti që shte me vizore 700 herë, 400 më ka sa gantua, për 300, 700 herë o. Edhe që kja hova pre kryet e lisë rëspia në herës e vesë më mështorë të na, me drejë që e hovë. Qa është e asimtori tjetër, dhe qënë kom dojtë ti hajnë me ka poqë? Që ja ke vijë dhe vizurë se muë qëtë më kanë gjitë e me në hajnë pejtë, që jënë po me ti qëtë të hajnë më kanë thonë. Tha, kush është tha Elena Gjika, për nga t'i shka për Elena Gjikën? Pe vetin e strejtë, tha, kush është aja? Tha, thuj shkin është. Pe tha, më dhe është shkin? Këtë më ka rrës shpun, më sesë këm ti të rrë pëshim gjatë, kërë pash vetë të ungër fara! Në stratë rrës pia, se kish pati të ishme sa më mi e këqabës! Hola rrës pia, se që ka asim të arë thëshin, e kanë zonë mas shkollë e hola. Për në stratim ka kanë zue. Për loj që ki kish pa i nërë kule hola. Se ma në dreta, ku me ti qka e ka i nërë kule. 7 herë e 400. Ha, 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 ha.